Simbolike luftës kundër dhunës së grave, këpucët e kuqe në skenën e Arturbinës, paralajmërojnë tematikën e rrëfimeve të tyre. Margarita Xhepa është e para e nëngrave që vendos publikun përballë historisë së vrasjes së personazhit të saj. Dëshira për artin ka qenë gjithmonë, ai më ka mbajtur gjallë, nuk do e dorë kurrë prej tij, më mban gjallë. Edhe këtë gjendje që jam. Në 8 mars regjizori Adriata Dervishi e përzihet si zërin e parë të një betaje teatrale në emër të lirisë së gruas. E morë rolin me kënaqësi, me thënë të drejtën, jo vetëm që kishe marrë malli për skenë, po ishte tema e tillë që më entuziazmoi, më gëzoi shumë. Mes motiveve banale të vrasjeve të nëngrave, nuk ka si motiv logjik. Metamorfoza e bashkëshortit, vllait a një tjetër vrasësi, nuk është e menjëhershme. Ajo zëfill që në fëmijëri, Luiza Gjuvani e Raimonda Bulku i bashkohen zërit të Xhepës, në historitë e dy viktimave të tjera gra, e rëfejnë me qetësi, anormalitetin e një mentaliteti të mbrujtur patriarkal, e nështrimin e gruas, para një dhune të kthyer në përditshmëri, duke dashur të nxisin efektin e kundërt, atë që pret çdo grua nëse nuk reagon, nëse nuk merr fatin e saj në dorë. Kuk mund të vritet një grua, është të shenjë femra, nëna, grua nëna në shtëpi, në qofë se nuk shkon, dajë, po mos u bëj vrasës, aqë më tepër ka shenjë një gruaje. Për thyrjen e miteve sa i përket profesioneve të bëra për burrat, në skenë bashkë me aktoret Eriona Kakeli, Alesia Xhemalaj, performon edhe DJ Miss Rose, Gjeni Karaj tenton të kthej sytë nga komuniteti i LGTB në një rëfim, ku shoqëria deri edhe vetë familja refuzojnë t'i pranojnë, deri edhe me koston e vdekjes. As gratë në karrierë nuk janë të përjashtuara nga efekti zinxhir i dhunës së gruas, ndaj, si sugjeron Olta Daku, kundër veprimi është pavarësia. Publiku edhe mund të gjykojë zgjedhjet e personazhit të ri të saj, por aktoria provokon, sepse reflektimi kërkohet tek burrat që marrin jetë të pafajshme, e jo gratë që marrin jetët e tyre në dorë, qoftë edhe me sjelljet që mentaliteti ja lejon vetëm një burri. Keni gruan më të fortë sot, edhe në skenë, por edhe në... Patjetër, një ndryshim kolosal. Sot është në majat larta gruaja shqiptare me të drejtë. E kam bindje që diku mund të bëhet president edhe. Pse jo? Kështu 4 ditë Fem Fest u dhëshura nga kostumografia Iliriana Basha e ulën si parin në një protestë artistike, ku mesazhi është i qartë, gratë viktima nuk mund të jenë fajtore për vrasjet e tyre.